E agen, jemi një këtë. Sigurisht, edhe për karierën tonë, edhe për jetën tonë, dim shumë, bile edhe në përkangë edhe kështu, po për të bashkëbisedue, kam dëshirë me të prezentu një diçka që ka përgatit regjia. Le ta ndjekim bashkë pasaj të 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 Boba ka qenë shumë mas fotografisë, është marrë me fotografi shumë. Ka qenë i pasionuar? Po, edhe kamerë, unë kam edhe gjirime, po së ti s'kemi më gjirë, si të kështë kaldu t'i kështë adonë, klasë 5 fillore unë me qanë të ardhë për i shkollës. Bile ato kolor është, gjirë me kamerë. Edhe për ti e këmësu zanatën e fotografisë, për i babës. Për i babës. Ateleu në vogël në shpiku i kena marru fotografiat vetë për para me film që kanë qenë, vetë i kena zhvillu aparaturën në kam halosët, po ajo mo nuk është funksionale, është... Por e ke? Ka dollë digital, po i kam, edhe aparatat i kam me film që janë. Si trashëgimia? Po. Si diçka që? Ajo është arti parë me që ajo morësh me fotografi. Kjetë lidhë me babën shumë? Po, normal që po. Cili është emocionit në raport me babajnë? Paj, si baba, si thujnë djali për babën, baba gjithmonë është ajë që i mësën, gjithmonë djali zakonisht shkonë mas babës. Qysh është baba, qysh e jepë edukatën shpesh ashtu shkonë edhe djali, mënot me arritë babën edhe me te i kalundë është. E di vesh një moment kër këm pikturu, vitet 79-80, ma ka zgatë dorën për pikturë, baba. Po, a? Po, thë atje, po, ma një shumë. Ka pranoj më në shumë, da? Edhe interesantë, kur nuk një ka prejtë vëzatimet me dorë, se kër im konë fillore i poshtë dhe vëzatimet, aty është një John Travolta, është jenë fillore, ma vëshim për të vëzatën baba, jem detyru me lap skemi, këmë i vëzatu në klasë. Që mi ju të regu që s'po të vëzatën baba? Për një orë dhe po, e këmë përfundu dhe kërë e kam pojën që ditët. Edhe në me, sot është vepër që su në bom bërë gjithë kësh. Në qatë moshë, 3-14 vjetë. Babaj me fotografinë, me pikturën, me... Piktore, po unë, po fotografinë e ka pas pasion. Me vizive në përgjësi kështu në... Ishte profesionist? Për fotografi, jo. Për pikturë ka qenë, po... A i mund mi thonë edhe profesionist, se ka qenë, që thonjë ta marakli madhë i fotografisë. I asaj. Edhe kretë kushere që e në fshatë ati ketë, kam fotografi ty në halë bardhezisët që i ka bërë. Që të gjinën... Ku ka punuar? Ka punuar privatë? Në institut për mbrojtën e monumente ku punoj unë e sëtë. A, në të njëjtën vend? A, zhukër, pas e trafiku babën ati. Ka qenë profesor në shkollën normale, ka pas generatat të forta, mësusat shumica, ose që kanë qenë ma vonë që kanë do mësim, ata kanë qenë zonësat babës. Ka pas pikturën edhe bukur shkrimin atëre, vitet, ofër viteve 60-ta. Dhe më tonë ka posë landën bukur shkrim. Bukur shkrim. E këm posë dikun e kam një fletore, në shpiku i kam su e ka rujt një fletore. Të shkruarit bukur. Po, pa tjetër. Po nënën, si e kujten? Nëna Ulqinake. Ulqinake ke nënën? Ulqinake. Vërtet? Po, vërtet. Edhe... Kësha të vitë. Kësha të vitë është bëkona. Të menja, vërtet. Po, një 59 të është martu. Ka ardhën në Prishtinë. Ju njëftu me baba si ka pëlqy kur ka qenë atje në pushime. A në pushime e ka një? Edhe ka gjithë një mësit e ka që edhe e ka marrë. Bash,
pura ulqinoke është, domethënë. Kom kujtime të mira se na kanë edukuar mirë, çaj është kryesorja. Normal nona ka qenë gjithmonë pranë neve, se baba ka qenë edhe nëpër terrene sen. Edhe ajo na ka edukuar, na ka bile me një rast kujtohet, dola me këtë grun që e kam sot takim, 86 ndiku 7. Edhe në dorën e kisha me fash, ta qa kitha ka gjonona me kapak të nxeres. Unë e rept. Vërtet? Po, diçka se ngova, unë i rriton, më ka gjukështu. Edhe nga ka eduku, nga ka prun vijtë që shdut me konë, tamam. Disiplinë. Disiplinë. Janë të mjohë, unë qinakë, për disiplinë. Janë, po, është e vërtet. Pile, një rast, një shëk në Amerikë, tha, i ka rejnë, i grënë një ulqinake fite vetë, kojshi dha me neve, e një Amerikani ka lemru policinë. E vim polis, dolin fëmijët të dera, dhe ta të folë anglisht, normal. Thotë, a keni nonë në shpithë, po, thotë, po, jo re, nonë, thotë, po, po, jo re, ha, thotë, po, po, na re. Pse, tha, po, se pe lypëm. A, pse, pe? A, e dëni nonë, që se pe lypëm, që po lypëm. O, këtën, edhe u pajtu edhe ajnë me këtë raport, jo, dela, jo, e thotë, që a keni orë, thotë, që të, ti ku i ki fëmijët të tu? Ka drogerate ndikona, ka morën, ku i ki? Që shtu disiplinuat fëmijët, jesu ju. Jesu ju. Kam, e vërtet që jenë të ashtra, por e kanë edukatën në nivellu. Principiele. Po, Femerin, si e ketë shënuar se tash, edhe si piktor, edhe si artist që je, që ka të mbanë me Femerin që mund të ashojsh edhe ndër rrugicat, lojnat, që farë lojnash ke lujtë? Unë jam fëmi i mahalës, nuk jam fëmi i banesave. I mahalës. Na aty në të banesave të shumë aerokrema, i këna thirë gjithë. Unë jam rritë mahalë. Kena lutë me fëmijët e mahalës Tengerlek, në dukujtof që ka është, po? Nëse din publiku, se di e soja din, për ne i këna thonë Tengerlek, me atë hekrin, ishti shumë rotat në përmahal. Kena lutë qelik. Kena vjedhë molla në këjshi, qërshia, bagrem, kena hongë. Nuk i keni vjedhë, i keni marrë. Unë e thëmë që ashtu, se për... i kena marur. Për të grën kanë qenë. Pa tjetër. Po da, ta në bërtem kanë orë kanë marrë mushmolla, shkëm mushmolla. Po, mushmu prish. Pa, përshet që keni shkëmbyë. Po, shkëmbyë është aja, po. Kina, jena halit, kina bo probleme, jena re, jena rritë që ashtonë për mahal. Fëminin e kom pas shumë të lumëtër. Shumë të lumëtër, edhe kom lujtë, kom pas imaginatër shumë zhvillume. Kina lujtë me kjerët vogla. Kina improvizu. Kina improvizu rrugët. Kër bleke boba na i zalu, këzësha, se që të ke zalin në borë aty për me maru diçka, maru isha rrugë, si kur nga të kodra dhe edhe i grasha. Pësha me marësha një këpucë, se s'kisha kërë, kur s'kisha, një këpucë e musha me zalu aty për maru, në formë të makines. Grasha, qa s'para me nëjqa, për qa vetë me vjeti, garant. Absolutisht, imaginata, ha? Shumë e shvillu me, po. Më pas, a ke lujtë futbol, diqka kështu? Kom lujtë futbol një kohë... Se kanë qenë t'jo hura dhe këto përplasjet mahalë me mahalë... Kom lujtë futbol, e ma shumë kom lujtë me klikera. Na i thujmë klikera dojtë sërçalia, i theshim. Po, një ditë blekshin qitë një... Me gjithë fjallin në Shqipe, që shetojnë klikerave. Po, që shpjo theshim? Po, gjithë farë fjallë që ardhën atë, të ashtë më kujtë. A më veshë që pëse që kina prodhu? Po, jo pra. Edhe kom qenë shampion për një me për klikera. Fitoj shapëshamu, më kujtuat një rast, tha bo, bo që ti durët, tha ti këshyri pisho, kjo e zez krejt, kjo e bardhë, dhe nëse të lujtë sot. Edhe mi murë krejt, klikera dhe komposit, si qa, adin ato kontrat të lynës që nkonë me atë grunë, po? Qa ty, ja fitoj shakit më halës. Edhe mushe. Edhe mushe, ato mi murë, ato, së mi padonë një kohë, dhe ne, i mshefësha një farë supe, këna posë, i mshefësha me një farë veni, mësë me vizjetë. Kërë jo fitojshë amonë, që më dhëmë që një avgjushë e epsha, prapë i fitojshë atë qëtë. Vë që më konë shumë mirë në atë lojë. Me rujtë vazhdimësit e lojës, kjo ka qenë... Me në nësjështë me lujtë. Po, të lutëm. Atë ka rejhë në i kush në herë? Po, me në në kush. Sa i dhëmë në fëmijë, kam fjallin, jo në unë e baba. Mahal. Jëmë re, po, kam dohë. A po? Në i farë bukësiri, në i farë shkatsie, në i farë, ja, që farë? Jo, e në re, përsa më në atëshëm apidel qitina, se kush dhëllë ke një ma... Apidel qitina? Apidel qitina, të në vike i dohë të më shpëtoni jo, të në ureshën që aty, po pa i tëshëm me njerë. Me njerë, dhe? Po, vëlloj, grushta, boksa, si në ringë. E vi? Jo, dhe, qëllë urdzejke, qaj që asë, hupke, ja e pëshëm dorën, bra, o tje, ma i furtja, me... Sot nuk falet të reha. Fair play, po. A? Fair play. Jo tash me thika me altijat. A tash me... Tash lënë më afru. Në... Mirë. Për nusën ku e një ofen? Në autobus. Na imen? Në autobus. Në autobus? Na imen tira, po, interesant. A na imen të redhe? Keshin shme. Shme në thëmë na imen, po na imen. Na imen, po. Si dëstë, kam si... Po mirë, këtë dostin ku e një ofen, bashkë? Ta përshë si on. A? Si on na imen. Jo, që përë na imen. Tash e tukje.
Unë erdha prej ushtrisë pushim, edhe thashtë të shvizër rosën shkoj në Olqen të dojtë, në autobus me vlaun, unë hinëm në autobus, me shku në autobus një njëftum. Me, masa ne, e përmenin i Remi, shoku jam që është Suedi, që është grupin fisnikët që ka qenë, tha, kështë e nejtë me dikën, unë mëronë me u, thash, po, ku me gjithë, atër s'ka pasat telefona, ajo shoqja e Remit, tha, e kam shoqja, tha, dhe i thamë, që me dalë një ditë mu taku, edhe që është ujenit që me dalë, atër dilëshëm në ambëltore, në kona të ambëltësira. Ku dole vërtet për herë parë? Po, të Slovenia Sport i kona një ambëltore, që aty e di që dole herë parë. Qa i porosite? Qa porosite në realitet? Valoj, ku më harru. Në Indionk, në Limonati? Qa e Indionk, kam duke dhe. Qa? Valoj, ku më harru. Buz, Limonati, të më shterë. Po, dhe që kohë kanë qenë? Po, shdo e në kona, të rrë dhe u konë shirep. Me fillu me ambëlsi? Pa tjetër. Dhe toni, pejtë dhe të pesës, jemi bashkë. Pejtë dhe të pesës. 37 jetë. Kush kanë ka duru? Kush ka bo ma shumë sfid në... Ajo më ka duru mu, normal. Qërë artisti, kush ka burë artist ose grupë asha zotin është problem. E logaritë me konë dytë, ami. Problem se artisti është me... Do që i kanë ka dy drosa mongu, artisti i ka 4. 4. Se është në botën e vetë, kanë erë harën. Jo, ka harën me blebok, jo. Unë e ne patashku... Dola në mahal, në qenë anë me blibuk, u ktheva lëmë, i policisë, dhe në rehenë, se u bëshin gjithë demonstrata në mahalë. Po, në mahalë t'ju vështë, vërtit. Edhe i ra ku kjetë është që më rehenë, polisë, po bukën më nëzje pruna mirë. Më nëzje pruna? Sa tragikomike, ha? I rehenë lëmë, gjak i bëmë, ama bukën... Këmisha e qëkime, që më rehenë, polisë, u konë sikur aty me hongër bukë. Lëtësjelë, sa të përshamë e këna posë, kur mas buke ka një lëtësjelë. Gjësë gjysh me posë. Gjëshin dhe helikoptera, për gjithë kohet, ketë kodra tri më bëjke tëmë. Edhe sahare filleshin demonstratat në Prishtinë qytet, përfundeshin të nënë më halë të. Normalisht. Kurë e thejke mire, gjitha demonstratat atje, me autoblinda me. Atje ishim atë sigurët. Se dorën zemrë dhe armiku, ka gjatë frikoj me hi atje rrugës heke, me helikoptera, po kështu nuk... E kush thotë që Agimi s'ka luftu të ne, që është muna, a je veteran? Veteran s'jom. Se në luft direkt nuk o marrë pjesë, po kom kontribu shumë. Goza. Atë kujtohet një vizatim, ka qenë një fmi në Djep, e mojshin në për Prishtinë dhe Mostrusë. Ashtë të vërtit. Edhe shkrujke MI terrorist. E kom pas dikom fotografinë zdi ku me gjithë ato, pëse para, pëse mi adhonë këtyne dhe Mostrusë, e kom pikturu, e kom vizatu, edhe ata e mojshin në për qitetë. Në më thonë, kom kontribu më njërën temë, edhe në sako mund. U bo slogan. Po normal. Mirë shumë. Në vazhdim, kemi pregatit diqka, regjia kam në dhënë tani. Dy prindrit. Po. Na tregove i pam. Po. Le ndjekim diqka tjetër. Ah, jeta, dhe fazat e saj të çuditshme. Një periud e gjatë e përzirë me ndjenja e përjetimin nga më të ndryshme. Por një kosesh një kujtim kërq i shkurtër, detajet e së cilit herë mbesin, herë shduken. Kështu i kaluam 37 vite bashkë. Dhe përjetime, sfida e stuhi nga më të ndryshme, që tashmë kanë mbetur thjesht si kujtime, në majet të së cilave që ndrojnë përjetimet e ambla që buruan si fryt i durimit tonë për balë atyre sfidave. Kujtimet të bukura që në angushbojnë e në lumëturojnë, e rezultate që i përjetojmë sët, e i shohim të këfëmijet, një përit e mbesat të cilet me ndihmën e Zotit, i rritëm e tash me ta krenohemi. Jam mirë njohëse për këto vite që i kaluam bashkë, shpresoj të kalojmë edhe shumë vite tjera së bashku. Me po të njëjtë të ndashuri dhe respekt që ma ke dhuruar këto vite. Faleminderit për gjithçka. Falenderit ty, e? Falenderit ty. Ajo e meriton falenderimin ma shumë se unë. Bravo.
personal ka sakrifiku shumë, kur unë s'kam qenë ka shpia, kur këna pas turneja, muzika, mromje. Më ka duru që shtu që shumë. Edhe e meriton e meni duar trukitet më dhe ajo. E të mbajt afer? Po, të më. E tham pare, ndorë, kur ke mujtë barën? Në më thonë shumë a shumë, është përkushtu edhe për fëmijët edhe për shkak të kohës, sigurisht në... Po, po, pa tjetër se mos me qena jo, po të kalëzhej sa të fëmijët me sigurisht si këshim pasjet edukatë që e kanë, po këtë është pisoj. Edhe unë e kom porosit, edhe ajo nuk ka punu, por o sakrifiku për familje, dhe më të. Edhe sot jena ku jemë, dhe më të kena një pa me sa... Sa fëmi keni? Unë i kam, mëne, unë edhe gruja. I kem tre, një vojtë dhe djenë, një pa i kem katër një pa dhe dy mesa. Me e gjatë. Kalim dhe. Si e kam radhikim, vajza dhe djenë? Vajza e ko katër djenë, Lisi, Blini, Breni dhe Mali, dhe djali ko Nisa dhe Nina vajza. Mirë shumë. E ke pas djallë, vajzë djallë, apo? Vajza, djallë edhe djallë. A, vajzë se pare? Vajza para, po. Ju ishit lungëtur, se mahala juve ka kërku djallë, zakonisht të në... Po më shtinë me kalëzu një sen që... Më shumë jemi në Suedi që e përmano më arë... 4 djemi ko, tjo 3. Edhe, kur shku të Suedezi, ka thonë, a bëdë me ditë gjenin, fëmis. Thonë kë po. Edhe këto e ki djallë. E ka thonë për shëtë që ndrej qera u gëzove, se ju shqiptarë të Kosovës gëzoni kërë linë djallë. Ka thonë kë, po... Gëzome. Gëzome. Tani e i ka thonë një farë fjallës së ma mirë. Ka një arovojës së so. E, qështu. E, po, buku shumë. Edhe nipat, edhe mbesat. A i një shpërnda, a i një afer? Vajzë është e martumë në ofër Prishtinës, për Govcë. Nga atë e pas kënë orë? Djemë t'i kom në shpe. Në shpe? Jeton i bashkë? Bashkë, bashkallakë. Në bashkallakë. Edhe nipat e mbesat të bëjnë shumë të lumë, tërë sigurisht. Po, Allah, i bre, unë e kom menu që s'kom i druve që knosa me ta. Ka nëherë bojnë zhurëm edhe dekoncentrujnë, po prap i du shumë, edhe luj me ta shumë. A i ke pas heret pak gjësh më bo? Pa, s'po di na em. Gjësh shumë i rritë. Se ka vetë. Sprej se pak na i namësu, bat gjyshi kur djetë. Se kam edhe stilin e gjyshi, dhe dhe se do të nështë gjyshi. Edhe stilin. Dhe të spija me sana, po edhe këpallë të nkrave, pëtën. Nuk. Na i kena paramenu gjyshat për pora, kërna konë të vogër, adina si plesë, asi hieron, pa. Me mjekër, me... Me që gja batë nga, me... Jo, bab gjyshi më thejke mu, në hëqëm edhe në rrimë kur më së përzi. Po mirë, me këto një patë mbesat, a meresh me edukimin e tyra, imëson, a ka të rashet gudikush talentin tëndë për të pikturu, për të këndu? Krejti kanë. Po unë nuk i kom, sidomos fëmit nuk i kom shtin rrugën tam. Për piktura, për ato si kom nalë, po muzikë s'kom doshtë shumë me i, që është rrugë e fështirë dhe është eronë, nuk është... Adin, edhe pse kam pos talent, do e kanë gjithë rrugën vetë, që ka ka studiu anglishten, edhe pse ka zo pushkë. Edhe ka talent, djali i vogël ka talent që është... Dhe nuk e morën rrugën e këngës? Jo, asë njoni. Nuk deshten ata, po nuk ja u imponove? Jo, se kom imponu une. Edhe të kishin do shumë ngu që shumë konën e me ngullëm. Mu më ka thonë, bo, shamu, vitin 85 kur se arrej, tha le gitarën se o ka ta upë shkollën. Më kuptëm, po në shkolla me një dorsëm, kur se arrej, ka që janë atëre shkum në Kumanov. E këll morën 5 sabohit, dy rrugat bobës e këmë lën. Edhe? Edhe kur mos më ka përmen gitarën. Gjallë, vazhë dati. Shujke. Nisha, ti kisha në shkullë, po... Qa, të kësht Nisha? Da. Po, në të rjofë për dansë dhe s'pëzën shkelqyshëm? S'ka lidhje... Në lamin ti me i shkelqyshëm, jam, a? Shkullë të mesme... Ja bëshin... Njëherë ka orë boba më lija dhe mo kur s'ka orë. Tha ma, ke morë ftyrën. Po, a? Pas një dhe të Nisha, dikëm. Po, ne semestri parë. Zonë zonë pa pregaditur, se jo për diska. A i tha, unë e po që dina me këtë njerë, që asë shumë inteligenta është, me po si ka s'nisha s'ka bova ki. Gju, Shqipe, 5, në artë 5, muzikë 5, edukatë fizikë, tjerat këtë. Tjerat nisha. Në fund vitet e disha që i promishtoj, se veç pak, lecëzajsh. Edhe e kalojse.
Mirë shumë. Po kom bo shumë ajgor, kom posa me bo, jem kom shumë i gjallë. Me shokë kom nejtë shumë, nësi kom në nësi shkollës, si të madhëm marxizm, ato për shumë, pa sot t'y ben një punë, për s'di që ka... S'di që kanë shtij aty. Brojtje marxizm. Mirë, kështu, kur ke kohë, atë qojnë me i marrë fmit në për qerdhe, në për këto me... Ko pas kohë, po, kur jam... Ashkon? Po, po. A i din qerdhet ku janë po, shkollat e fmive këto? Po, mërë. Kom qenë në shkollat nipave, atje me knum, kanë thirë, a e mësusja. Kom qenë qerdhe me marrë mesën. Po, shkoj. A ndjekim diçka në vazhdim? Besoj që ka me të pëlqyrë. Po, pa, ty edhe pëse... A ndjekim, atje. Kushe din s'ka. Qika bile se 4 djemë shtirë me i rritën, ku tërë është me diti që farë pasurije i ki në shpe. Sen, pare, a zvynë, ta i ki. Kanë me të mojë, ta është qështën. Se është pasurije malë është, me pas një pa mesa. A jo festoni ditë lindjet? Po. A keni shumë festa në shpe? Se pam një fotografi ku, godja një familje madhe. Ko, kur ka festa, festojmë. Qa festoni ma shumë? Ditë lindjet, sigurt? Ditë lindjet e këtyne një pa mesa. Unë e teme se kom festu kur një teme. Mose festo, sepse duke po gjithë këtë numër, apo të ka friga që... Jo, kom qeni vogël, po se kom festu asa tëre. Atëre? As vitin e rikur se kom festu. Unë e kutë shkoj është fest. Kështu që... Kutë shkoj me kënu fest. Fest bëhë. Kështu që qa që të më kanë orë. Kur kisha poshim na i vitri, u gëzësha shumë si ku menajt me familje, dhe kur s'na thyrshin dhe këtë. Vitin e kalium, vitin e kalium për pandemi, ma në fund, mas shumë viteve. E shënova atje thash, 33 vjetë ma në fund në shtëpin. Ti e din që shështë? Kur është të knaqët shpirti, zemër, gjithat numër të rritur e kështu, po me gjithat e, a ndjenë se vitet po kalojnë? Për jo shumë. A të frigon plakja? As pak. Hiq? Unë po gëzona bile kur dalë në penzion se kam shumë me punu. Nëse më ka dhonë zoti jetë, kam këtë gja punë me punu, si dëmës penzion. Nuk i frigosh pleqëris? As pak. Të cilës i ke kënduar? As pak, normal. Kur? Kujti jemi njësë? Veç zotit. Zotit, a, sabur. Bravo. Veç ati që në mon dalë, që në mon frimën. Kujti falenderosh? Zotit. Zotit. Veç zotit. E ke përmë dikë një falje? A ke bo në i gjani jetë që e mendonë që dush me kërku falje, nëse jo të diri me sotë? Jo, që ku më bo, ku më kërku falje me njëherë, se unë qashtonë, ose kërkej me njëherë, ose edhe e lypja atë njëri dhe, sot e gjaj me kërku falje, e kam atë zakon, edhe e kryjë që atërë, kështu që së rahatja. E bukur kjo, bashkë i në orë, a? Mirë, a lutësh, Agim? Po. Për qëfar lutësh ma shumë? Për shëndet. Për shëndet. Pasuri ju. Vesh për shëndet. Vesh për shëndet. Se kur je shëndet, shumë krejt, mund është me jarë. O, zoti madhë, jep në shnetin. Po, tjetër. Si të në jep shnetin? Krejt i ti, krejt i shnetet. Se atë ke aji, të ke njeri smut, e ka veç një dëshirë. Qysh mu shnosh? E i shnosh i ka 10.000. Kështu që, ma mirë me ka një shnosh. I shnosh. Mi pas 10.000 dëshira. Ta një përlashin e qinë zeza. A
Do të shkoj me marketing, mi falendrua dhe njëherë sponsorët tanë. Gjithësysh të s'ko kuptim. Edhe kina më këthime do gjona shumë të veçanta. Okej. Besoj që te i tash ke kalu mirë. Super. Nuk të kemi nga cmu. Jo, asma. E tash e tutje ka rëzik. Po, qa është me full flasë? Qka së është të ndërprej nuk flasë? Mirë. Se kam problem. E me të prek? Nuk, po si edhe nona. E me të nga cmu, halek shtu fizikisht? Mureja. Mure. Po të qasë për të... Rëmë të dhejë. Marketing, veri këtemi në spektakli të lajve shumë dhe fasit.